E kemi shiku klipin edhe unë është knasi që jam bashkë me Albin Akelmendin. Albin, knasi ma sporti dhe për t'jopi komplimente për klipin për shkak që konga mbi gjitha po vlerësohet. Edhe nuk ka gjë më të bukur kur vlerësohet një kong që punohet me mjeshtri. Faleminderit shumë Labi, është knasi fillimisht me pas rastin në qëto rrethana që është gjatë gjirimeve me kriju edhe një intervjist zbashku. Është knasi çdo herë. Por faleminderit shumë që keni gjetë kohë dhe keni ardhë. Sa e bukur se shkoi konga e pavarësisë e për pavarësinë e Kosovës po realizohet domethënë klipi i Eurosongut. Kështu që sa e bukur është domethënë edhe emocionet e pavarësisë, po edhe emocionet duke realizuar kongën e ri. Po, na u kanë përzi pak emocionet, sa po doli edhe konga e ri, emri im, një kongë të cilën prej që kam fillu karrierën kam pas dëshirë me pas një kongë tillë, po ma në fund digjeta bashkëpunëtort e duhur, e një smullajnë dhe Golde Gji që e ka shkru tekstin për 5 minuta, ju e dini se që aty i rej zemra. Edhe kemi arrit me sjell një kongë kaq të mirë për 15 vjetorin e pavarësisë Kosovës dhe është knaqësia dhe ma e madhe që këtë vit po e presim unë dhe familja ime me një fitore, me një përgjithsi shumë të madhe, siç po e shihni edhe tash veç jemi në ambientet e gjirimit të klipit të kongës duje, kongës të Eurovisionit. Para se me shku tek familja dhe komplet, dhe më tonë, sepse është kosti i gjirimi, dhe më tonë, sot, ku bashkë me publikon, në fakt, me Albinën, bashkë me publikon, po e realizën, dhe më tonë, edhe videoklipin e Eurosongut, po kisha dashë mundal pak të kjo kongë. A e pritët që ka me dhejzmeni herë kështu, po shkak se referin, jo është qaqi kapshëm, dhe a e pret, dhe më tonë, që me pas, mund zaventu shumë kongë tjera. Po dhe për a i ka qenë qëllimi jonë, po me rëndësi është ndjenja dhe emocionit që kam arrit me përqu për mes kësaj kongës. Me thonë drejten, kërë më ka arë teksti i kongës, jo me emocionu qaqë shumë edhe me zikon prit me shku dhe në studio me jep atë maksimumin teme dhe ato emocionet e para veç ato kanë mbetë si inqizim. Edhe më vjen mirë që populli, publiku im, po e vlerëson këtë projekt shumë edhe për në mbështesin në gjithë projekt tonin. Albin, e di që është peshë edhe rëndësi, dhe më tonë, edhe të shumë a shumë sëtë për ty. Për shkak se për para, oke, je mundu dhe më tonë me sjellë kong, edhe je mundu dhe më tonë me sjellë kong, dhe shta, edhe më frymën patriotike, por sot dhe ki përgjësin shumë atë mojë. Po, normal, jab, shumë a letë është nëse unë e sjeli një verzion të një kongës të vjetër të përpunume në verzionin tem, mundet mi pëlqy dikuj, mundet mos mi pëlqy, për kritikat edhe të mirat pranohen ma letë, po me marë përgjësi me bo kongë personale, me një tem t'il, normalisht që është përgjësi ma e ma dhe sidomos këtë ko që jemi në fokus në vëmendje, sepse jemi duke u pregadit për Eurovision, por muj me thonë që për herë të parë, kom rëziku me gjiru një videoklip në qaq në të ftoft. Ju e dini që shka qenë koha, temperaturat kanë qenë super tullta, ndërko që one pas dy dite kam pas me shku me inqizu kongën e Eurovisionit. Ka qenë shumë sfiduse për mu, po gjithmon të ullut për matë miren, edhe faleminderit Zotit, kur ma mirë si jom konë, as me zo, as me fët, ishalla që shtë shkanë, se më të nuk jom smu. Albin, mu po mjenë mirë, qëra nuk edhe aj nalt atje pak e letësan. Ma ka letësu shumë, faleminderit. E patë një vetë urun blaksu një vetë i Albinës, i sukseseve, i koncerteve, i dosmave, i dhonjës fundin bëqaris, i fitores. U martova, fitova, kongë për pavarësi. Viti jo të konë. Ka qenë, këto kote fundit kanë qenë ko që e kam shiju maksimalisht. E bukur është, okej. Jemi në një shtëpi ku është improvizu, dhe më tonë, shumica e skenave që do t'i shuojmë të Eurosongu, na në klip, gjithka nuk do të mundohem e mi publiku, përshka këti etikës që shëdën edhe ekskluzivitetit klipit, se përshka këtë që mbi gjitha është vëmendja, po paka shumë pëndinit, dhe më tonë, me vazhdu pak. Po vazhdojmë të këfamilja. Sa e bukur është kur t'ju shohë komplet kështu, edhe ashtë ma tepër për jëtëm tash me në përmjet emisionit për jëtëm falemderit për emocionet e bukra që nga ka njësjel. Falemderit. Ha? Me emision jam. Hej, ku jeti? Këto zvon me zbulu.
Zor me zbulu, nuk u zor me zbulu. Me zbulu s'ka kur që ma vun zbulu në sene dhe taja. E, kështu që ekskluzivitetin duhet me lonë, që shikuj se duhet me pa, dhe me thonë me prit, me pa durim. Ena ekskluziv, që t'po mi që shtu a thua ju, a se a jën qepën, plafa që shmi në. E bukur bujarë që në fakt më në fund u bot bashkë krejt komplet, bashkë i kumpane për shumë shumë a hingjët ndryshme, familjare që se darë kërëmi qenë për koncertën e për gjithë shkafin, po tash mu bo bashkë komplet familja edhe me vullos një vullet madhe me lonë edhe me prezentu ta mund Shqiprinë e Eurosong, nuk ka gjë ndjeni madhë veçantë, jo vetëm për juve, po për gjithë që për Shqiptari nuk unë diçka e papleqme. Po, vëthja bi, është, më të vërtetë është ndjenjë e veçantë, ndjenjë e mirë për gjithë neve, si pjesarë të familjes, mund të them që është e dëshiruar shumë ku, më përpara nga ona jonë, që shpesh po them edhe arritim. Ja kemi arrit, është përpos ndjenjë sa shesh ka kaluar në një përgjithësi pak më të madhe, për faktin se prezentimi këmëtar, për prezentimi Republikës së Shqipërisë në Eurosong, është të përgjithësi shumë e madhe. Sa e bukur është kur, në fakt, mas mbi gjitha luftojmë, me vite, me vite, me vite, me vite, me vite, punojmë, luftojmë, me marrë dashninë e publikut. Kështu që nuk ka kjo çmimi, më e rëndësishme është çmimi i publikut. Fitoria është e publikut, publiku ju ka qenë, domethënë, drejt këtij suksesi. Kështu që, Albin, po e vërtetove edhe ti edhe familja jote që publikun e kjo. Neve ajo na lumturon edhe na bën me undi krenar në vetës së cilin, përderisa publiku e vlerëson punën tonë dhe na don kështu siç jemi. Unë, qëllën, dëgjam, unë me babin e filova, dhe më thëmë me babin të më bujarin, filova unë intervistën. Sprish pun, unë është me foli, vish me babin, se këta tjertë, mas babit zërë, kanë diqysh, ju vjen zërë. Jo, unë për thëmë, u drejtova babit të e marë parasy se... I zoti shpisë. Jo, i zoti shpisë, jo, i zoti shpisë, se nonat janë kryesisht me djemë. Po, dhe se, që ata thash... Nonat janë me djemë t'ilë, me babat janë me qika. Që e nuk umzuna shumë pa hire dhe meta që në mitë se unë në qërë që shakon. E di se, jo që nuk i do një intervjist, atë pëski që e pas me dalë, edhe me zërtë kanë marë me knu, kejtë se të mëshme po, mbi që ta nuk i e pa hire, rrasë që në rrasë jo shmret i botës ka. Po, normal, kam i hëve po. Ka, full. Më në fund fole, më në fund fole. Edhe... Shpetman që e ke pos Albinin intervjist, jo? Albin klasi. Po, ekskluzivisht. Për hajrë familja, për hajrë Albini Foli, Albini Foli, Albini Foli për pavarësi. Falëndrejë që e bone intervjistën me Albinin. Me Albinin, Albin Kelmendin, ju kutin. Po du pak emocionet e se cilit për juve përshkak që Albina e publikoj edhe kongën e pavarësis. Edhe sa interesant është që në fakt nam pavarësi jemi, edhe ju për realizoni dhe më tonë dy emocione, edhe pavarësia e 15 vjetori, po edhe këto anën tjetër dhe më tonë për realizohet kanga Eurovisionit. Dy emocione, unë me Albinën diskutova, po me juve, dy emocione dhe më tonë njëjtën kohë i kemi sot bashkë me shikuesi. Pa tjetër që janë emocionet veçanta, se sahera Albina që sjellë diçka të re, na e presim e pa dorem, e mos ta diskutojmë që është për... është një kongë që Albina ka cilë për hertë parë për një fest komtare, që kemi prit me shumë pa durim, edhe për këto të Eurovisionit kjo është ndjenja diçka që nuk mund përshkruat me fjallë. Sot edhe pavarësia edhe gjirimi. Ha, Albin, a është nahi... Kur hina me përfaqësu, po hina me përfaqësu krejtën, kështë komplet. Me pavarësi me tënat, ndjenja është shumë veçantë. Tash, më sëmë shte shumë e vullin. Okej, okej. Mujarë është ndjenje veçantë kjo? është ndjenje veçantë, për e zitha arrijet me punë. Neve, gjithë për nashe, edhe sëdë, jemi duke punuar. Punojmë për publikun. Neve jemi në shërbim të publikut. Në qovë se neve arrijmë, të ju afrojmë publikut, atë që ka ata dëshirojnë dhe presin nga ne, atë është suksesi maj malë joni. A mi auru pavarësin, mas pari, krejtë shqiptarve, ku dhe që janë jo vetëm kosovarve, për krejtë shqiptarve, edhe arsyja pëse na po punojmë është për publikun, për shqiptaret ku dhe që janë
Në Eurosong kemi me prezentu shtetin e Shqipëris, po edhe shqiptarët e Kosovës, edhe shqiptarët e Maqedonisë, edhe shqiptarët kudo që janë nëpër botë, kështu që barra veç po na shtohet, përgjegjësia po na shtohet, po gjithashtu emocioni veç po rritet ala më shumë e më shumë, edhe po na u bën me undi shumë mirë kur po marrim për kraje prej të gjithëve, jo vetëm prej shqiptarëve, po prej gjithka në përbot, në përjetet sociale, na vin tag, shto, gjithka, dhe më thonë edhe që ajo është tepër interesante për neve dhe shumë e rëndësishme, që po përkrahet edhe ajo ma shumë di që na jemi familje, që po ju bëm përshtypje krejtve, kështu që tepër nice. Po i thanë krejt, qa me thonë në bobe, vullusi, ke vullusi. Jo, për krasë faktit që normalisht që punojna për projekte treja është shumë ndjenjë e mirë, po kësaj radhe edhe vetë jenë dyfti festat njëjtë në kohë. Për projektin që e ka sjellë Albina, unë për veti te për jëmë konë në top me të se shumë ka pëlqyë dhe është një projekt shumë i veçantë. Edhe Albina ka kalu po besoj me një fazë tjetër tash me atë projekt. Edhe nonën tjetër është përfaqësimi i Shqipërisë në Eurovision, edhe vetë fakti që jemi tu e xhiru videoklipin, edhe ambienti ku jemi, edhe natyra, edhe energjia edhe tonat po e bojnë shumë atë veçantë, edhe e ninti tonë kone ki atë ndjenjën e përgjësisë mi vete, edhe që ajo e bën faktikisht të talat njësin e veçantë që na jemi tu e një, edhe përshpresojmë që gjithçka që na kena me sjellë edhe përfaqësimi jon atje kam i bu krejt shqiptar të muni krenar me neve edhe me vetën. Ato po e presim. Po ja, atë na me zbulu diçka. Na me zbulu se faktikisht për hirën e parë me zbulu diçka. Koncertet i kemi zgjedh bashkëpunëtor. O kryko nga Turqi. Labi, e ke thonë që për neve që natën në kërëmi shpal fitus të përfasimit shqiptar në Eurosong, nga i minut ka filluar aktivitetet tona. Më të vërtet, jemi në një fazë shumë të mirë, punë që të nashku, si është mësë miri, pëthëm, nështë afale angazhimit ton, principive tona, edhe Zoti është të në animu, që me zhjelë. I nashtë të dera i tashë, me zhjelë është të mirë. Me ty. Muj me dhënë disa informacione shumë shkurta. Kemi zhjelë njerëzit më të duhur, më të mirë që e kanë treguar me punë. Për shembull për stage kemi zgjedhur njëri më të mirë. A ti thonë që është Famën. është një kompani që ne kemi përzgjedhur me punu, ata do të mirën me stage-in edhe me paraqitjen tonë, kështu që tjerat pak më vonë. Ndërsa mbrëmë sa jemi kthy nga Stambolli, ku kemi marr incizimet e instrumenteve të gjalla, se kjo e bën veçurinë e kongës tonë, që konga jonë do të jetë krejt me instrumente të gjalla. Kemi incizuar në studion më të mirë të Turqisë, kemi pas formacionin e harçeve më të mirë të Turqisë, dikun 60 harçe, lenista, violoncella, bubnjarist, do të jetë Ellaj Gjalli i incizuar me perkusione me gjitha. Jemi duke punu shumë që bile ta të themi ata që ka neve ndjemi këtë këngë. Për pos tekstit, mesajit, edhe muzika të tjeta e që do në fëqizëm. Dëllojme. Shër. Edhe që konga do tjetë, pa tjetër që do tjetë shep, ajo konga cila ka qenë, nuk do të këtë ndryshime. Nuk do të këndohet në gjuhën angleze. Jo. Ajo është më e bukura, përse ruhet gjithë shka. Okej, koncertet ku? Hajde, cila qytete? Qita shumë në se i harova. Izraeli. Në Barcelon. Bravo. Madrid kemi se tash spedi edhe sigurt. Cila na met? Jemi në Tel Aviv, jemi në Spanjë, jemi në Madrid. Varshov nëse nuk gabëj, jemi në Tel Aviv edhe jemi në Amsterdam. Okej, pezëm e tonë. Se ideja ka qenë 3-4 koncerte me i pas në si familje me ka ngënduje, por me që dhe kemi ftesa dhe kërkesa shumë serioze, gjithmonë shkojnë të ushtu, edhe një, pra ndaj edhe nuk po e di sigur të vendet e sakta. Kemi fillu me 3-4, për që u dashmi shtu disa, se kemi shumë kërkesa për shtetëve pjesëmarrëse në Eurovision, që neve t'jemi prezent
prezentimet e tyre si kanë për shtetet e veta. Bravo. Kjo është e bukur për shkak se është edhe një vend, sidomos Spanja, këtu është një lobim shumë i mirë edhe për Kosovën. Po. Është një lobim shumë i mirë sepse nuk e kanë jo Kosovën, kështu që është mirë ju e përpasoni Shqipërinë, por mbi gjitha jeni rëgjiri Kosovarë. Në kanë ftu, nuk është që se njojnë, a? Po, jo. Po tani, ma vonë. Na po i përfatsojmë. Urej në top 5 që më jim bilim bama, atje me konë... Ja, në synime t'i kena dikun tjetër top 5 që... E dim politikat e Eurozonë. E dim, pa tjetër që janë që t'jemi... Tek 5 që... Që t'jemi real. Ja, bi, përgatitu për vitin ashën në Tiranë me pritë Eurovizionin. Ata bojë matë mirë në dhe tane të shofim. Ajo është parimi. Kërësoria, Kosovë, Shqipni, Macedoni, Malizi, me dhonë matë mirë djënë konë. Qërën, dhe qamë, unë i thash gjasht yjet, se me janis ashtu, janisim me Shqiprinë, Shqipria me Kosovën, që ku jonë këto bashkë. Masa ndi vjen Presheva me Dvegja Bujanosi, vjen Shqiptarët e Macedonisë Vereut, masa ndi vjen Shqiptarët e Ulqinit, kështu që Malizi, kështu gjitha troje Shqiptare jeni një vend. Kjo është përfasimi komtar. Televizioni i Shqipërisë ka identitetin me përfasim komtar. Vetëm që lojës televizioni i Shqipërisë dhe Shqipëria. Unë veç pjeroj fat, me pas shëndetin, me pas, në bi gjitha i grujtë zoti vokalin, bi gjitha e qala nuk së buhën, tek ajo pjesa, ndërsta, dhere sa shkojmë atje. Albin, unë e di që për post të në të e ki përgjithsin shumë të madhe, të e di që në fakt e ki pas më bështetjen shumë të madhe edhe vazhdojnë me të përkra. Po, tash e di që kur t'janë, kur nashojnë, po flasim për koncertet, po flasim për krejt këto, i ka pak adrenalina ata që t'kanë me t'pas në përdarës, pas i vjetë, kërë që këtë regojë që, ej, aty jam, prapë. Një dishka e sigur tërsh që na nëse ja jepim fjallin dikuit, me kanë ku me ditë qëfar kërkese, na nuk e thejmë fjallën që e jepim. Sezonën, dasmat që i kemi gjitha këto që i kemi kontraktu, të cilat i ka kontraktu babi, dhe me thënë, ne do t'jemi, sa do që angazhime tjera, ty përshe vetë është ditë feste, asë muzikë live, nuk është që jemi këto kote fundit për arsyet angazhimeve që i kemi, sepse jemi 6 antartë familjes, ndryshe është nëse kisha qenë veç onë e vetë, i kisha pas krejtë mbrapa për shdësen, edhe pse tash më staroj se veç familja, e kom edhe një burë, dikun që aj ma letësën për gjithë shka, po me të vërtet është përgjithsi shumë e madhe edhe i kemi lanë onër disa angazhime që mi ju përkushtu punve tjera, por aty ku jepim fjallën, e thash ma heret. Për publiku zone, jam a që mërë me të, kam shumë kërkesa dhe di që jam të kujë munguar. Jo unë, por gjithneve, si të mos Albina, por besoj që shru shpejt dhe këthejemi pranë një shprapë. Po, ato e tha dhe Albina mu sëqaru, përshkak se kryesisht i ka panika dasmorë se këta janë të angazhuma, do të vina, do të nadel, kështu që puna kryet, fjallja. Jabë nësë është prej të edhe, Albina në 7 është atë gjithmonë, edhe që detaj t'jau të regaj, se në kara bashkë kemi pas rastin e din sa heret jëmë. Êshtë dasma e është tina. Unë vishë për të tëmë, po që i fatër shëndete krejtë mirat, po e du, prej si cilit prej juve ka një urim, basim vishë është data 9-10 kur transmitohet emisionin, a jemi më pavarësi sët, po emisionin transmitohet me 9-10, edhe unë emisionin gjithë shka i kushtohet pavarësis. Cilë është urime? Oh, po vetë, sot është fest, ne punojmë. Andaj, unë kërkoj që neve gjithë fest të trajtojmë si dignitetin tonë, të jemi përkushtuar për punën, të jemi përkushtuar dhe njëri tjetrit, të kemi respekt, kemi dashni, urime për varsia, ishalla, gjithmonë ma mirë, ma mirë. Shumë urime për gjithë, lapë me zazhjë ma i mirë është duje, si dikur ti duje, a dashni ti ruje. Ska mo. E ka qitë vullën, Albina, ama prapë se prapë, për posë dashnis, shumë punë, për vetën edhe për vendin tonë. Edhe kjo ishë një mesaj e forësit dërela. Asë musë mbetë të diska tjetër ma shumë e thonë, përvesim me i uru gjithë shqiptarve, fesën, shëndet, dashni, mirë kuptim, gjithë të mirë për se cilën familje. Urime krejtë Kosovës, pavarësia,
Vesh një sen du të me majt krejt vathën vesh që du të me qenë shumë të fort edhe du të me punu shumë për ato që dojna me arrit, gjithka është e mëndshme, nuk du të me unalë kur, zbë mu dëshpru edhe vesh me vazhdu për para, pa marë parasysh sfidave. Edhe më letë fundit, edhe problemi gjithë fjallë tash me uru mas këtyne, unë e vesh du mi u thonë urime pa varsia. Bashkimi e bërë fuqin, kështu që e keni po edhe vetë dhe keni vrejt edhe vetë, sepse këtë bashkum ja dullën edhe rëmbyn vendin e parë për me qenë me përvasur Shqiprin ashtu si që duhet. Kështu që kështu duhet jemi të bashkum si popull gjithmonë që të arim ato të cilin e dojmë. Duje me refrenin e kangës e Evrosongut, po e përshëndes dhe juve shihemi pas pak në studio.